këngëtarja shqiptare i dedikoi këngë Beniada nuk mban dot lotët. Shihni reagimin kur ka dëgjuar këngën dedikuar asaj. Që në fillim të rrugëtimit të saj në reality show, Beniada Nishani ka rrëfyer se i pëlqejnë këngët e këngëtares Pony. Pak javë më parë këngëtarja hyri në shtëpi për të surprizuar modelen, por së fundmi Beniada ka marrë një tjetër surprizë nga ajo. Bëhet fjalë për një këngë që ja ka dedikuar asaj dhe mban titullin Vajzat Shqiptare. Ajo këndon për vajzat shqiptare duke krahasuar me Beniadën. Sapo dëgjoi emrin e saj, Beniada nuk mban dot lotët. Poni je më e mira në botë, nuk ka si ty, ka thënë Beniada teksa kërcente.